Se besimtari jeton me sprova, jeton me bela, jeton me fërkime, jeton me telashe. Kështu o natyra e kësaj bote. Andaj Allahu Gjela thot në Kur'an: em hasibtum en tedkhulul gjenne. Qëshja kini qitë kalemin me hinë gjennet pas prova? Qëshja kini qitë kalemin? Qfar hesap e kalkulatori jo t'jep tyje, kur ti e bo gati për gjennet, a thu mos të më prishët qëtu, edhe qëtu s'kam qefe më prish. Qëshji të dash Allah? Qëshji të dash me hinë gjennet? Pa tjetër është me arë. Andaj shiko Zoti e ka leju lejmërimin e sprovës, njoftim që e kini sprovë, pa u angue, pse? Se kjo është natyra jetës. Andaj edhe në këtë natyrë du t'i edukojnë fëmijët e tonë. Edukoj e fëmijën tane. Thuj duesh me bo sabër. Nuk i dijet jetës, nuk i dijet i nesër të vdes nana, vdes baba, jet vetë dikun, vazhdon me sprova. Duhet besimtari me u kalit për çdo lloj sprove, nga sa thot em hasibtum an tadkhulul janna. Ne nuk jena në xhenet. Nuk jena në xhenet dhe mos i rrejnë njerëzit se ka mu bo mire kështu me jo. Pejgamberi sa kundërtën e ka lemrua. Nuk vjen një ditë para kiametit vetë sa ajo e çka ka kalu ka qenë më e mirë se kjo çka vjen. A shikon njerëzit çka thojnë? Këshire pejgamberi sa si na ka lemru, këshire ata si lemron. Këta pejgamberi sa nuk na ka lemru me ndjell keq. As me ndjell ogurzi. As me thonë njerëzve tutnu dhe me bo panik. Jo. Këtë kjo derdhet te çfarë? Kalitu. Mësoj e fejnë, mësoj e Kur'anin, mësoj e hadithin. Bëj durushëm, bëj gdhendur. Mos me ndo se ka me qku jeta gjurullëdhis që të menu ti. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala na të regon në lajmët e pengamberve dhe në lajmët e matë mirit për pengamberve se jeta është sprov, jeta është bela. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, hadithin që ka thënë Imam Ibn Majah, ka thonë alayhi salatu wassalam: ma baqiya min ad-dunya illa bala wa fitna. S'ka me nga kjo dunja pos bela edhe fitne. Bela në Kur'an nuk ka bela që ka e përdori njerëzit. Bela në Kur'an është sprov, test për Zotin Gjelle Gjelalu. Dhe fitne është provokim. Ta qënë Zotin i provokim me të pa qëfar njeri i e. Sikur kur ti le ti dikush do pare, ta sha, pimer as pimer. Ti le shefi që ti do pare, ti le grumull, pse ti le? Ai ti thu, i pa harue, ai hajdu ti i merë. Ai devash mi thotë, jo më lejnë, atu nga të stu ndoshta. Allahu që shtu ti qënë do sprova me thonë, hajta shapi prek. Hajta shop, a çfarë njeri i e? Për këtë arsye kalitu, gdhendu me iman që ti kalosh këtë sprova. Elusim Zotin e Madh Xhelel Xhelalu.